Avec them, le canal in tempo pas pak kohet e gjat. Shpresoj se përsëri do të vazhdoj të bëj sa më shumë video për juve, ashtu që nëse dëshironi të bëj tutorial të inspiruar nga dikush, më shkruani poshtë ose çfarë do të keni dëshirë, gjitha shkruani poshtë në këtë video. Sot do bëj make-upin e Encës. Nuk më duke se kjo make-up ka kërën në ndonjë videoklip të saj, por e kam parë në Instagramin e saj, le më pëlqeu shumë. Make-upin e saj e ka bë, nuk ja di emrin, sa të shohë se kush, ashtë Arber Bytyqi, shpesoj se thash në regull, ashtu që unë shpesoj se juve do t'ju pëlqej kjo make-up, nëse po bë një thumbs up, le t'ja filloj me njëherë. Si gjithmonë do të përdori bazën për sy, se pari, le, kjo do të jetë Soft Ochre Paint Pod nga MAC. E para, eyeshadow është kjo nga Makeup Geek, Coco Bear. Me ta, do të bëjnë këtë linjen e hollë, do me thanë, në linin e syrit. Le, këtë do të zbus me frappe. Kështu do të fitoj një gradacion të bukur, le të gjitha ngjyrat do të përpiqen së bashku. Pastaj këtë master të verë do të vejmë mbi të gjitha për të fituar një zëtësi, do më thonë të jenë ngjyrat më të nxehta. Me ngjyrën e parë që përdora, do të bëj si liner në fund të syrit. Pastaj me një brush pak më të madhe, le me ngjyrën frappe, do të zbus këtë ngjyrën. Cosmopolitan nga Makeup Geek, e cila është rose gold, do të vendosin në midis të kapakut. Tani këtë të barë me shkelzim, e cilja shima, dhe të vendosi në këtë venin që nuk vura kur gja, ku dhe të shkojnë edhe kjo shkelqimi tjetër. Për dzizë aso dhe të përdori këtë nga Kiko Cream Crush, le dhe të vendosi me një brush dhe me dhanë shumë të vogël, bi këtë të barën që vendosa për para. Për të bërë një linjën e nalt më të mrejh, do të kaloj edhe një herë me ngjyrën që përdora se pare, do më thonë e cilja është më e mëlluna. Sot si liner të përdori eyeshadow, sepse është më butë, la e nëse më duke se kitë të ngjajtë, pas taj do më thonë si që veni liner, vetë me bëj me eyeshadow. Për linin e ujit do të përdori Kohl Liner të zi. Për sëri do të marrë frappe, le do të vendosi nërë që prik të poshtëm kështu. Le me të zezën do të shkoj shumë afër që prikve të bajnë pak ma shumë smoky. Le për sëri dhe të zbusa ta. Do të vendosi se pari maskarën, pas taj këta qëprik, e nësa kite ele qëprik artificial nërë sënjë të vumë, dhe më thanë nërë qëprik të poshtëm, por si që shifni, unë i kam qëprik të poshtëm të gjatë, ashtu që unë nuk e bëra ata sotë.
tani do kaloj në buz dhe unë nuk isha kur gjanë të njajt si buskuqi i encës, por provova të gjenj diçka sa ma, dhe më thonë, në familje të njajt të dhëmë. Se pari do të vendosit pra këtë laps, pastaj do të marrë këtë chubby twist dhe bëj pak ma shumë pink, le përsëri do të marrë lapsin ta bëj do më thonë të gjithat të duket si një. Kjo është të gjitha, shpresoj se ju pëlqeu kë rezultat final, ju puthi shumë, le shihna në video të ashme. Ciao!